5 minuta më para pra kishtë e kono. Po fillojmë prej sa të bajt. Një pyetje më duhet pak. Po une... Pikës pari për shëndes të gjithve, për gjithësi, dhe kryetarin dhe përfaqësuesin dhe të për i një në qanti që jem pjesë marë sot këtë debat. Une nuk pata të thot me po pyetje se vetë fakti të thot që nuk jem pjesë të thot e struktura dhe juve, po më ziti të thot të bëj një përgjigje një dhe me atë qëtësimi që e bo një nëzansi me lëndën të thot me ekonomisi, me departamentin ekonomisi. Qështja të thot që ndronë shumë interesant se qdo kush është do shtetë ose shto vend, disa drejtime deficitare ju jep prioritet, edhe prioritet të thot me qëllën zhvillimit ekonomik vendit. Ekonomikë që është me dëvëtet, si tha aj, është një, dhe thot, një profil arsimor shumë i domosdoshëm për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Aty dilema nuk ka. Mirë po, duhet ndisur nga ajo se si po funksionon dhe si mund dhe thot shkoj matutje, kjo, kjo departament ose këtër, kjo, kjo edukim, duhet me këshyrë dhe thot cilat janë shkaktarët. Shkaktarët kryesor, dhe thot pse ekonomisi duhet mbyllet ose duhet mund mbyllet, është, si në basë mendimit e më, se unë i këmë po dhe thëtë në studimet masteri këmë krynë në këtë nivel, mungesa stafit profesional, se në Kosovë dhe thëtë nuk ka staf, me plëtë përgjëtësi e thëmë, nuk ka staf dhe thëtë profesional për me zhvillu këtë nami, mungesa e literaturës, e ndë dhe thëtë për ekonomikës nuk ti në Kosovë libër shtypër, po dhe të me shku grupë autorës me këshu në Shqipëni, dikon edhe jashtë shumë e mandë, ose autorë tjashtëm, ja. Jo munges po nuk është nas një mënyrë munges e studentve, që thaj të thë që nuk ka student, se student janë shumë mirë, se të ekonomikë si është një profil i bashkëtyzimit mikros edhe makros, edhe të thë dilamive tjera, mirë po këtu të natut me qenë zakonit krejt botën, ekonomikë si botë për i matematice e tal, edhe për ekonomikë, edhe për ekonomisë tal. Se aty ka derivate, ka limite krejt. Edhe asë një mësim dhansë nuk është i gatshëm mënyrën matë mirë duhur me e zhvillu këtë plan. Kjo është arsyeja kryesore pse po të ndohet më mshelë, ose pse po të ndohet më mbyllë. Jo pse studentat. Studentat nuk janë faktorë, dhe thëtë për mbyllë dhe se apje. Po është performansa, dhe thëtë nivelli arsimit i ti që farashtë. Dishka tjetër s'kesha se, veç ju përgjizoj edhe është mirë shumë të thëtë që po bëni takime drejt për drejta me kryetarin edhe pishpreni për njëngat e juve. Faleminderit, i marrimi dhe pyetjet po besoj po shkojmë ka fundi, ju lutem të lajmëroni gjithë, t'i marrim dhe t'jemi sa më të shkurt. Fillojmë prej pjesës atje, Bejti, po? Të me Unioni Studentëve Pro-Europian edhe zonë drejtor i Qendrës Aktivizimit Trinisë. Unë po ata me shtu pak për bursa, për pse mos me ka shumë fondacione ose organizatën ndërkombëtare që japin bursa. Pse mos mu lidh komuna me ato fondacione edhe me rrit edhe numrin e bursave, mirë po me rrit edhe vlerën e bursave. Edhe gjithashtu është niveli arsimit si në shkolla fillore dhe në të mesme është shumë i ulët. Sidomos në shkolla fillore ka nxënësa që e kryjnë shkollën fillore nuk dinë me lexu ose nuk e dinë tabelën e shumëzimit. E di që shkolla fillore është domethënë shkollim i obligueshëm, nuk i drejt me ngjerë nxënësin. Mirë po, pse mos me formu një grup të ekspertëve ose një grup të arsimtarëve, që ata nxënësa që kanë ngjecë pas orarit mësimit, jo kurse me pare, mirë po pas orarit mësimit, mi dhon ekstra mësim dhe isa mi barazu ata nxënësa që kanë ngjecë me nxënësa tjerë. Dhe pedagog në përshkolla, para luftës ka pas për pedagog edhe ka funksionu shumë a mirë për çdo problem, për çdo sen, ju diskutu me pedagog, tash nuk ka pedagog në përshkolla, pse mos mi këthy pra pedagog në përshkolla. Edhe për kulturë kam floka e janarit, është, mos thëmë, është evenimenti vetëm kulturor, për evenimentive të pakta që janë kulturore në Gjilan, cilën edhe shqumë, da më të në Gjilan njërë, me ato mirë po, floka e janarit me Sajdi, është eveniment kulturor, ku asë një qytetar i tjesh nuk mërë dhe marë pjesë. Pse mos me bot hapër edhe për qytetar tjesh, për flaka e janarit, për persona të rëndësishëm. Pse një qytetar i tjesh mos me mund me marë pjesë me një eveniment kulturor. Në rolin e panelistit, po kësha dasht me bo një replikë të voglë, besi që ma kështë leju, me rrasën e problemit a ekonomikësi, a banka finansa. Problemi universitetit, dhe zdo problemi i se cilit universitet mrena trejtorit Kosovës, nuk ka probleme a ekonomikësi, a banka ta financat.
Po problemi është se këta universitete kur të hapën, hapën për fushata zgjedhore, pa e kshyra ako nevoj për ekonomiksa, ako nevoj për mjek, ako nevoj për inxinjera, ako nevoj për elektricista. Hapën qashtu sa mishti dënjesa për punë, edhe për me përfitu për prej tëve, për me të studentat me përfitu vota, kur gjë ma shumë tjetër. Problemi tjetër i institucionet rrënë, për shumë është rasti i kshilit dhe primi trinor, që u boni mos marveshëm mes disa njerëzve brenda dhe jashtëve. Kom kërku për kshilit dhe primi trinor, që këta duhet me dëmos me ndru statusin e kshilit dhe primi trinor. Se duke ditur që subjektet politike përfaqësojnë një pjesë të madhe të trive, duhet me në statusit mi u leju gjdo subjekti politik me pas përfaqësusin e retate. Problemi tjetër që do të zgjidhej njëkohësisht do të jetë vetësim për çdo institucion. Kjo fushatë e fundit ka treguar që njerëz ka treguar që kërkesat janë shumë të mëdha dhe njerëz që menojnë me parapri dhe me fitu me dhur në xhepa, edhe me njerëz që punojnë me pak grumbull ata binë. Domethënë, ja do të më shtri deg me dhe bashkëpunimin me njerëz ndryshëm për qëllimet mira dhe pozitive për qytetin tonë. Kshilli i veprimit rinor ka pas një konflikt interesi mes kush më udhëheq, për mendimin tim është më i vogël problem kush më udhëheq. Për mua është problemi më qysh udhëheq, edhe qysh udhëheq. Çka do të më bëj? Nëse tani më kon shembull i mirë, qyteti këtë Republikën e Kosovës, duhet më bëj një auditim gjitha projekteve që kanë kalu herën e kaluar. Qysh ky projekt u financuar pikë komunës, pikë ti donacioni ka kushtuar 3000 euro. 3000 euro ka kushtuar donacioni, bëmi fakturat, kanë shku fakturat. Nëse ofri për shembull fletoria 50 centëve, u bë 5 euro aty u fakturu, atëherë bjen dikush me dhon përgjegjësi ose më ndalu më pjesëmarrja tinë në aktivitete publike që kjo do të jetë vetësim i gjithë atyve që nesër kur të largohen ose kur ta përfundojnë mandatin, do të më di që kanë bëllon përgjegjësi dikojna. Nuk ka lufta kush kushoi parë se kush i mbronti. So nuk bazonon ato që kush më i pari më i miri ose kush më brapa më i më keq. Që falemderit. Falemderit, të marim edhe pytin e fundit, ku nduket këto? Nuk ka tjera pytje, po? Përshëndetje, unë jam Diana Dalipi, në kryetare e gjimnazit në Nenajdini. Pytja e është kam për në kryetaren, në kryetare e Diniz. A, Diniz, për gjimnazit. Për umit rinor. Pytja e është kam për ty, dhe më thonë për kryetaren. Dhe shë ata bi, a jene në djeni për grëmbullimin e të hollave, dhe më thonë për një farë projekti që është, për hapjen e një bunari. Në gjimnazit. Në më thonë që të shfrytëzohet nga gjithë në gjimnazit dhe ajni në djeni që pëmledhen fonde apo të hola nga nëzësit. Ndë, sa dhe në këtu? Në kohën kur Gjilani përkallon gjendin emergjente të ujit, tatsis, jo të ujit, tatsis, nga kushtëve klimatikë. Nëse është jashtë kornizës, sa sa që e thash, në jam lëtëru me vëpru ndryshë. Unë e kam shtetë vullnetin e nëzëmësve për me shënu ditën e botës, që janë kap një vlerë për 1 euro për qdo nëzëmës i cili është një angazhën këtë projekt. Nëse jo, komuna merë vëprime tjera që nuk kuptan duhet me bërë vëprime tjera. Nëse nuk kam përputje me interesit të nëzëmës. Unë e tharë vetëm pozitën që më kam thonë. Saj përket bursave, ne jemi në bisedime me bursën më të re, cila bursa më madhe në Kosovë, është e qeverisë amerikane. Mundojmë për studime në Amerikë vitin e ardhshëm me qënë bashkë pjesëmarrës të bursës një. Mindona obligime tona që nuk kupton. Në bursën e përgjithshme konkurojnë gjithë të interesum nga Gjilani, po në bursën e Gjilanit morim pjesë vetëm kandidatë Gjilanit. Nuk morim pjesë tjetë. Jem të zhvillu programin. Kjo është bursa më madhe. Bursa me Komisionin Evropian që ka qenë është në mbyllë, patkërcisht. Unë kam qenë direktor me Luzë, prej vitit 2006 ka shkutuar numri. Kemë fillu me 20, kemë përfundu me 2-3 vitë, ne ka qenë 5 vitë. Ka qenë bursa e mirë, ato kanë bursa e mirë që kanë ndihmuar shumë. Po edhe ka edhe janë 1000 bursa, forma tjera me gjetë, me ulumtu, edhe me gjetë na do të mundohemi përmes rrjeteve ndryshme me gjetë. Po kjo ka të bëjë kryesisht me studime. Bursat tona jemi të dërsumë me i dhonë njerëve tonë për studime e mrena Kosovës. Dhe në bursa që unë e mbura. Bursa që janë jashtë, që dojnë me studiu jashtë, dhe në bursa që ka për blirat më loja. E po të fjallë në qatë fondacime për bursat Kosovës, më lindë, jepër bursa në kondarit. Pa të këtë seshë më në pujapim bursa shumë. Me gjithë njërën, një për bursa. Mirë i fakto, me bimë.
Pedagog ta psikolog është debat i madh. Unë e kam shtet parimin e psikologëve, por mendoj që shkolla tona ka nevojë me pas psikologun në shkollë. Pedagogu më kam qenë në sistemin kur pedagog kam bënu shumë nxënës. E ka pas e razë akonë shpeshën e vetë, por është qashtë që edhe unë jam ka e vlerësojnë, përse që nuk do të mi pas shkolla dy drejtora, njët para ditës një mazitës, shkolla do me pas një drejtor, edhe një pedagog ose një psikolog ose dikush që e lunë që atë rolin e dy fesh punës me nxënës dhe të menagjimit, por është qashtë që e ligjë që ne jem të bënu me zhjithë për vitin e arshëm shkollore, për këtë vetë. Për këtë vetë këtë gjizvetore të ambyllin këtë formë që kemi. Flaga e nërit është e hapën. Vështërzia ma modhe këtë vetë me manifestimin ka qenë me i ullë shvendimet. Ne kemi arritë pe 78.000 euro me mbyllë flagën e nërit me 25.000. Këtë vetë. Vitin e arshëm natyrisht që do dizajnohet në projekt vëgjetore dhe më të vogël, po me efektet e njëtë ose më të vajë. Edhe me cënë sa ma i hapën. Së bëhe litarë, se është e rrejshme, në këtë garantoj që asë litarë s'ka qenë, po. Hapsirat e vogla, mundësit e vogla, hapsirat sola shumë të vogla, këtë e më probleme të serios.